kaluan 2 ditë të vitit të ri dhe qytetarët e Gjilanit të strukturave të ndryshme tregojnë si e kishin festuar këtë fest dhe çfarë presin nga viti 2018. Ata kishin mendime të ndryshme, disa shpresojnë për ditë më të mira e disa të tjerë edhe janë skeptik për këtë. Por gjithsesi, ata uruan të gjithë shqiptarët anë kënd të kenë një vit të mbar. Juve edhe gjithë shqiptarët ka janë, ju kofturim e vitiri, shëndet, dashuri ma shumë edhe besim ma shumë me njëni tjetrin. E që shë keni kalu jo vitin e ri? Unë super e kalej gjithmonë, se unë jam ishë komunist me një erë knaqna. Pritni ma mirë më bodi shka, po thojnë ma mirë, isha Allah bodi ma mirë, po Allah zërë. Vëllaj zërë, hajdukën bo bjo shumë, hajdukën, qëra mu Sharadini e boni rogën e vetë 3 evra, halë këtë desin unëni, ka shka nuk ka buk me hangër, aje boni 3 evra, bleni të ke këmisha, bleni kravata, ja boni një 300 këtë rote, ja bletin, ja qutë të dera, e nuk ka mirë, kryesia nuk ka mirë, se të popë dhe o mirë. Mirë, familje. Këto në shpe keni prita? Shpe, po. E shka përret një qëta shpe vitit 2018? Gjithmonë shpresa më rëtë nëndë, që e arënda du të beqenë bëjë mirë. Përndaj gjithdo kush optimist është. Edhe une, edhe pse më plakë, më në shpresë se dishka bëhet bëjë mirë. Po, për më ndryshu duhet shumë sene, po a që burimet ku janë, ligjet më përcjellë që është duhet. Ligje ka, nuk zbatohet. E duhet me pas një forcë për mishtime zbatu. Kam shpreshe dhe të dytëron dikush me zbatu ligjet. E ligjet se zbatuhet, drejtësia vjen ven. E disave ju kishte munguar një pjesë e familjes që nuk ishin pjesë e festës. Se unë ku ma ndërru, thëmija jem këtu me kontribu, jo me kontribu për tjetër kanë. Mas pari e familja të në materiali. Të në materiali, pa tjetër, zdiskutohet. E zbi materiali, po. Kurse ndahet zemra. E po, që të shka, a prej që për shemën tash 2018, a me pas ndryshime që mi a mundcu konkretisht fëmive të më këty këto me punu? Shë që, mas pari, na akuzojmë gjithmonë shtetin. Mas pari i kem na popullata fajet, se na duhet me respektu shtetin, e shteti s'ka kam i amaj, se na jena shtet vetë. Po, mu më nëllë polisi, ja daj, ja teze, ja se së më denan, unë i tham denam, po. E deri të më dënën djali jem, muë, ofë shtirë me për juve të rive, se onë është ka kom hjekë, ma shumë sjekit. Ndërsa disa të tjerë kishin ardhur në Kosovë që ta kremtojnë festën e vitit të ri me antarët e familjes së tyre. Në shpe me familje. Këto jetë në Gjilana po? Jo, jetë e jashtë, jetë marë për festa këtu. Të më dhejtë? 2018 më presën, ma mirë mu bo. Më konë qeveria ma e sinqerë ndaj poplit. Ku jetën te? Jetojmë në Zvicër. Që përshemëll dalimin vitit 3, përshemëll me Zvicër me këto? Që shë kishë i thonë? Zvicër me këto? Po që me thonë në Zvicër nuk e kemi këtë atmosferë që bëhat këto. Atje njeri është punon, si për dishmëri është. Festa vitit 3, atje fare si nuk e tohet fare. Festa e vitit të ri ka kaluar kryesisht pa incidente. Shumica e qytetarve kishin pritur ndrimin e motmotit në përshtëpit e tyre me familjar, e disa të tjerë ndrimin e akrepave të orës që ndajnë vitin 2018 nga 2017 e kishin pritur në sheshin Agim Ramadani në ntinguj të muzikës Shqipe të performuar nga artistë të ndryshëm e organizuar nga komuna e Gjilanit. E në këto qaste të ndrimit të motmotit në sheshin Agim Ramadani pa tjetër se nuk ishte munguar edhe kreu i Gjilanit Lutfi Haziri së bashku me familjen e ti. Organizime për nder të festës së vitit të ri kishte edhe në për kafiteri dhe lokale tjera hotelierie.